Po, procesi i votimit pothuajse në të gjithë në të 118 zonat e votimit ka nisur që në orën 7 të mëngjesit, më përjashtim të disa zonave të cilat për arsye, po themi për arsye më shumë teknike, është shtyrë dhe ka nisur me disa minuta vonesë, kryesisht në qendrën administrative Cidhen, në Slov, por edhe në Dobrov, për shkak se një pjesë e tyre, më shumë pjesë problem kanë qenë komisionerët të cilët nuk janë paraqitur dhe çka ka bërë që votimi të shtyhet me disa minuta, por në këto momente vetëm në qendrën administrative Slov ende nuk ka nisur procesi i votimit dhe kjo për shkak të zëvendësimit komisionerëve. Në momentin pra komisionerët nga forcat politike janë kërkuar që të zëvendësohen në momentin e fundit, çka ka bërë që votimi të shtyhet dhe ende edhe në këto momente, të paktën nga raportimet dhe nga informacionet që ne kemi, ende edhe në këto momente nuk ka nisur procesi i votimit. Gjithashtu në pjesë e tjera, pothuajse në të gjithë 118 qendrat e votimit për bashkinë e Dibrës, procesi vjen normalisht, deri në këto momente nuk raportohet të ketë probleme apo incidente deri në këto momente, pra gjithçka vazhdon të jetë e qetë dhe e pa probleme. Po Besa? Everest, ndërkohë, deri në këto momente që flasim, ka kaluar më shumë se një orë e gjysmë, si po ecën procesi votimit, a ka pasur njerëz në orët e para të mëngjesit për të votuar? Nga informacionet, por edhe nga korespondentët që Ora News i ka të shpërndarë në disa qendra administrative, për shembull mund të flas për zonën administrative të Maqellarës ku vetë jemi vendosur dhe kemi lëvizur. Duhet thënë që pjesëmarrja është ende e ulët për shkak se kryesisht paktën nga informacion, por edhe nga komunikimi që ne kemi, kryesisht pritet që fluksi dhe të përqendrohet kryesisht rreth orës 9:30, 10:30, por duhet thënë qyteti është ai që ka pjesëmarrje më të lartë deri në këtë moment dhe ka interesim për votim, por gjithsesi është ende herët për të folur për pjesëmarrje për shkak se ka vetëm, po themi, një orë që janë hapë qendrat e votimit dhe është ende herët duke marrë parasysh është ende herët për të thënë nëse ka pjesëmarrje apo jo. Deri në këtë moment, të paktën nga burimet që ne kemi, pjesëmarrja është ende ulët, Besa. Ndërkohë, Everest, kur pritet që të kemi dhe votën e dy kandidatëve për kryebashkiak, zotit Muharrem Rama dhe Sherefe Din Sheut, kur pritet votojnë ata dhe në cilat qendra votimi nëse ti e ke këtë informacion? Po, Besa, duhet theksuar që në fakt është do për bashkinë e Dibrës, Sherefe Din Sheu, kandidati djathtë për bashkinë e Dibrës, nuk do të votojë për shkak se zhvendosja e gjendje civile e vendbanimit të tij është bërë në momentet e fundit dhe hapësira ligjore për të cilën përcakton nuk ja lejon atij mundësinë e votimit, ndërsa kandidati i majt Muharrem Rama do të votojë në orën 10 në gjimnazin e qytetit të Peshkopisë.